Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Lueni flokët me këtë përbërës natural dhe thoni lamë të mirë thinjave. Sti pas shkencëtarve, bojrat e flokëve janë plot me shumë kimikate të lidhura me kancerin. Më konkretisht 87 nga 100 femra që luen flokët regullisht kanë vuajtur nga kancer i gjyrit. Alternativat naturale mund të mos t'ju japin rezultate të njëjta përsa i përket që ndru e shmëris, por ato pa tjetër që do t'i bëjmë flokët tuaj më të fort dhe më të shëndetshëm. Si pas një institutit kombëtar të kancerit, bojrat konvencionale të flokëve, përmbajnë më shumë se 5.000 kimikate dhe shumica e tyre janë kancerogene. Kafeja nga ana tjetër është jashtë zakonisht e dobishme për flokët tuaj. Mund t'ju japë rezultate të dëshiruara dhe gjithashtu mund të stimuloj rritjen e flokëve tuaj. Gjojë cila u konfirmua nga një studim i botuar në vitin 2007. Si të përdor një kafen, për të lyer flokët. Përgatit një një kafe të fort organike normalisht, lërën i tëftohet. Përzini 2 lukë kafe, 2 filgjan, me uj natural dhe një filgjan kafe tëftoh që keni përgatitur më parë. Aplikojni përzirje në flokët të uaj dhe lërën i për 60 minuta. Do t'jap flokëve tuaj një njërë të mahtniq me qokolate, pa ndikuar në cilësin e tyre. Lari me shampo Filimisht të lani flokët me shampo dhe më pas aplikoni kafe. Lëreni që të veproj për 20 minuta. Shpëllajni me uthull, në fund shpëllani flokët me ujtë të vakët. Nëse nuk jeni të kënaqur me rezultatin për sëritën i procedurën pas disa ditësh. Flokët uaj mund të thinjen, edhe para kohe. Ato fije të argjenta me kalimin e moshës kanë bukurin e tyre, por shumë individ mund të ndihe në stiklet. Për të mbuluar thinjat ka shumë produkte me kimikate që nga njurat e flokove apo edhe shampot bimore. Ne po ju stilim një trajtimi cili zgjatë vetëm 14 ditë. Për bërësi që do t'ju duen janë 5 dhe në 6 patate dhe gjus më litër uj. Përdorimi Qëroni patatet fillimisht dhe lëkurat hidhini në një të nxere të madhe dhe derd një brënda një të dytën litër uj. Jep një një valjë për 20 dhe në 30 minuta në temperatur të mesme. Kullojnë lëkurat nga lëngu dhe lërin i tëftohet para se ta aplikoni të në flokët të uaj. Lajni flokët normalisht dhe hidheni edhe këtë lëngë patatesh dhe thani flokët. Për trajtimin 2 dhe në 3 herë në javë, flokët e argent nuk do të duken më. Trajtimi me rozmarin për të parendaluar thinjat. Pa dyshim një nga erzat më të preferuara aromatike të të gjithë guzhinës. Rozmarina, plot arom, shie dhe shëndet, nuk i ndal vetit e saj vetëm të këgatimi. A të mund të apërdor një shumir edhe si një alate në kujdesin daj vetës, veçanërisht për flokët e fort, skalp të shëndetëshëm, rozmarina do t'ju hy shumë në punë. Nëse doni të shpëtoni nga thinjat në gjdo mosh, mbani në mëndje rozmarinën. Kjo bim e ka fuqin të largoj fije dhe rënjët e flokove, hidrogenin e peroksidit që formon thinjat. Kjo do të thot flok më të zdinj, natural dhe të shëndetshëm. Trajtimi në fjallë rekomandohet më shumë për personat të cilët kam flok të erët për shkak të vetive në që rozmarina ka. Nëse e përdorni për një periud 2-3 mujore regullisht, do të shikoni flok më të erë dhe as pak thinja. Më stoni se si të veproni për të larguar thinjat naturalisht në shtëpi tuaja. Si të përgatisni, mbushni një i brik me uj dhe në të shtoni, 4 dhe në 5 degë këroz të freskët ose të thatë, Vendosteni që të zjej për 15 dheri në 20 minuta, njëjtë si që bëni me qajnë edhe kur uaj të ketë marrë në gjyrë kafe të thellë, kullojeni me kujdes në një tas të madhë, lëreni në një ambjen të hapur për disa minuta në mënyrë që të ftohet dhe të mos të djeg lëkurën kur ta përdorni. Më pas të vazhdoni me larin e flokove, si zakonisht duke përdorur shampo dhe balsam si pas dëshirës. Në fund, merë një tastin ku keni hedhë rujnë e rozmarinës dhe hidhe një pak e nga pak në flokët të uaj, shpëlaj një flokët nga rënjat diri të kmajat me këtë uj, dhe më pas, thani me peshqirë dhe tharse, si gjithmonë. Si që shpjeguam, kjo trajtim do të forcoj, jo vetën fjetë e flokut, por do të largoj zbokthin dhe thinjat. Për rezultate më të dukshme ju këshilojmë ta përdorni atë të paktën 2 muaj pas të gjdo larje. Flokët kanë filluar të thinjen para kohë, zbuloni metodat naturale që i parendalojnë ato. Flokët e thinjur, si që djetë, nuk kanë lidhje me moshën dhe vitet. Thinjat e para shumë njërzve u dalin, qështë në të njëzetat e hershme, dhe zgjidhja e me një hershme është gjithmon lyërja. Nëse kjo e fundit nuk ndodhë në disa raste, ka e ndë mënyra se si t'i shduk tinjat, ose të paktën t'i bësh ato të mos duken. Edhe pse një problem genetik tinjat në flok mund të eliminohen me disa maska naturalet të cilat kanë dhënë mjaftë rezultat. Filim Thinjat bërehe në zonat të caktuara dhe dhe në fund të viteve të pesë djeta, mesatërisht 80% e flokove janë në zbardhur. Këto maska do t'ju ndihmojnë për të rikë thyër në gjyrën e herët të flokove dhe për të parendaluar, gjithashtu, thinjat e mëtejshme. Maska e parë, vajullirri dhe mjaltë, përzjeni në sasi të barabar të avajnë dhe mjaltin. Pas ti kesh përzjer mirë, luje flokët dheri në rënjë me të gjithë masën. Mbuloje kokën me një qese plastike. Hidhni një peshqirë të ngrotë dhe mbajini për 30 minuta. Më pas, lajni flokët si zakonisht. përdore një këtë maskë të pak të njëherë në javë. Maska e dytë, lëng limoni dhe vaj kokosi. Përzini po në sasi të barabarta, vaj në kokosit dhe lëngun e limonit si në përzjerje në më parshme. Kjo përzjerje është mjaft efektive për parendalimin e thinjave dhe rënjës të flokove. Përdoreni vetëm një her në javë. Maska e tretë, piperi zi, kos dhe vaj bajame. Përzini mirë një gram piper të zdi, gjus më filgjani kos, gjus më lukë qaj, lëngë limoni dhe vaj bajame. Lue një flokë të uaj që nga maje në rënjë me të gjithë përzirjen dhe mbajen i atë për 30 minuta. Përdore një maskën një ose 2 herë në javë. Maska e katërt do t'ju duhet kafe, kos ose uthull molle. Për këtë mask duhet të përzdjeni gjus më filgjan kafe, një filgjan kost natural dhe një luk gjelle me uthull molle, dhere sa të përfitoni një mask homogene. Pas të ju i keni larë flokot si zakonisht, aplikojni maskën nga rënja në maja dhe mbajni për 90 minuta. Rekomandohet të përdoret 2 herë në javë për 5 dhe në 6 javë reshtë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. uaj. derit!